Për ta mbyllur me Shkodrën, çfarë do ndodhë të shtunën në Shkodër? Të shtunën në orat 12 janë ftuar të gjithë qytetarët e Shkodrës, qytetarët e ndershëm të kësaj bashkie të bashkohen në një marsh proteste kundër krimit të organizuar të lidhur me shtetin, të lidhura me Ramën. Unë kam bindjen absolute që ditën e shtunë në orat 12 Shkodran do të dinë që në përmjet qyretarisë tyre, ndjes lartë përgjithsisë qyretare, do t'i tregojnë gjithë Shqipërisë se si reagohet ndaj dhunës krimit. Do t'i tregojnë krimit organizuar që nuk kanë frikë të reagojnë dhe do t'marrin, do t'din t'marrin fatet e tyre, të familjeve tyre dhe qytetit tyre në dorë edhe njëherë. Duke ja plas në fytyrë liderit dë vërtet të krimit organizuar në Shqipëri, Edi Ramës, faktin e abandonimit dhe hedhjes së Shkodrës në prehrin e duart e krimit. Unë edhe njëherë, duke ju falendëruar për këtë pytje, dëshiroj të tiftoj bashkëqytetarët e mi na bashkohen në atë protest ditën e shtunë në orat 12. Një protest thellësisht qytetare, pa fjalime, pa ngjyra politike, thjesht dhe vetëm si qytetar të denjë të qytetit simbol të kulturës, t'i themi jo krimit me veshje pushteti shtetëror. Do të shkojmë në publicitet dhe do kthehemi në pjesën e dytë mënyrë për të komentuar një deklaratë bombë në fakt të kryeministrit Rama, i cili pothuajse është vetë demaskuar, ka deklaruar se nuk do habitesha që në Sky Encrochat të dilnin mesazhe ku thuhet takova gjatin bora këto apo bora ato, por duhet ja se çfarë thot konkretisht kryeministri Rama. Historia e Sky Encrochat është një histori që u takon organeve lizbatuese që ta hetojnë se aty ka me qindra e mira mesazhe, por ato zotë thot asgjë deri në momentin kur çfarë thot njëri isha atje takova atë gjatin, po marr rastin tim dhe pse nuk ka dalë, por nuk çuditem dhe po të dalë. Pra, në një farë formë është një orë me përmbajtjen e tyre. Takova gjatin dhe i tha i gjati, shiko këto janë muhabet e kota, Rama nëse nuk vërtetojnë. Por Rama ka një bisedë të vërtetuar nga Sky Encrochat. Bandët e Durrësit i kanë kërkuar që Jurgen Qyrbin ta vendosin të tretin në listë. Dhe është fakt që është vendosur. I gjati ka firmosur për listën e Durrësit, ka qenë dhe vetë deputeti i Durrësit. Në ka diçka që nuk ka nevojë të vërtetohet për të gjatin, është lista e Durrësit. Është arrestuar Jurgen Qyrbia me Sky Encrochat nga SPAK. Dhe nga përgjimet del se banda e Durrësit i ka kërkuar që Jurgen Qyrbia të vendoset i tretin në listën e Durrësit për shërbimin që ka bërë ndaj tyre. Dhe Jurgen Qyrbia eksakt është vendosur në listën e tretë të Partisë Socialiste në Durrës dhe lista e Partisë Socialiste në Durrës është firmosur nga Edi Rama dhe është dërguar në KQZ. Se çfarë prove më të madhe do i gjati, dhe sa gjatë do ai, unë nuk e di, por shkojmë në publicitet të kthehemi pas pak.